Καθά πάω σε αμούνο σου με άπνε το καρίσι να στα είναι που να δεν βγαίνουν ρόγκα. Πάω με πράγμα που πάρε πριν πάω στην Γερμανία σε αμούνο σαν να υπάρε μου. Πω με σούν τερσίρ, μη πω λογαρί μου τα άπνε εδώ βέτ. Αμα μου πάω σε καθόν σου με άπνε το καρί. Πω, άμα τα σε τούτια μου τα άπνε εδώ βέτ, πρέπει με στείλει το τηλεφώνο από κομπιουτέρ. Με τον τούτα σκαρκώνει απλικασιούνιν ή μπάς πρι Play Store από App Store. Ωε, εσά κουστά τι κατζόι πάτσετ. Papare hapja e papare mirëmbajtja. Madje mund bëni pagesa kudo prej telefonit. E qysh, tash ku të shkoj unë baj pagesë me telefona? Po natyresht. I bash mirë pa. Nga tani e tutje, ju mund të kryeni të gjitha pagesat dhe transfertat e paras nga telefoni juaj. IBAS. Kosova si shteti me popullsinë më të rinë në Evropë rrezikon ta humbë këtë epitet, nëse edhe për vite me radhë vazhdon të këtë rënje të natalitetit apo shtim të popullsisë. Expose ka përgatitur një seri të dokumentarëve lidhur me rënjen e natalitetit, migrimin e popullsisë në vendet perëndimore dhe braktisjen e fshatrave, një fenomen ky në rritje nga viti në vit. Në të tri këto seri do të identifikohen faktorët që kanë ndikuar në tkurrjen e popullsisë shqiptare në Kosovë, humbjen e fuqisë punëtore dhe dobësimin financiar. Por fillimisht do të flasim për atë që vlerësohet si më shqetësuese, rënjen e natalitetit. Bazuar në të dhëna zyrtare të Agjensisë Statistikave të Kosovës, por edhe të qendrës klinike universitare, në Kosovë ka filluar të bie nataliteti më të madhe. Për disa arsye është gjendja ekonomike dhe ajo sociale, e për disa është karriera, ajo që ka ndikuar në humbjen e dëshirës për shtim të familjes. Sigurisht këto nuk janë arsyet e vetme për cilat sot Kosova, po ballafaqohet me një trend negativ të natalitetit, ku rrezikon të rënditet të shtetet me popullsinë më të mplakur. Faktor tjerë që bësohet të kenë ndikuar në rënjen e natalitetit është edhe mos përkujdesi shtetit në raport me këtë çështje. Prindërit e rinj nuk kanë marrë mbështetje nga shteti për rritjen e fëmijëve, gjë që supozohet të ketë ndikuar në humbjen e interesimit për zgjerim të familjes. Për të kuptuar më mirë këtë fenomen, Expose ka vendosur të sjellë rrëfimin e dy zonjave që janë bërë nëna në periudha të ndryshme kohore, por paraprakisht duhet të ndalemi tek të dhëna zyrtare rreth natalitetit në Kosovë. Është e vërtetë që ka një trend të zvoglimit të numrit të foshnjëve të lindura në Republikën e Kosovës nga vitin e vit. Këto më leti të regojnë shifrat kur në vitit në fillim këti shekulli, dhe më thënë vitit 2000, ka pasur një numër të foshnjëve të lindura në krasim e sot shumë të madhë. Është numëri foshnjëve të lindura gjallë është dikun 36.000. Pra, fërsisht mund të them këtë, dërsa në vitin 2019 kemi një numër shumë të vogël, që është numëri 21.698 foshnjë të lindura gjallë, kështu që kjo ka dhënë, mëse është e qartë se numëri foshnjëve të lindura në Republikën e Kosovës ka një zvoglim shumë të madhë, që duhet të merren hapa konkret që të ketë një stimulim të natalitetin në Republikën e Kosovës. Ka shumë arsye, nga ato mund të përmendim kushtet ekonomike, migrimi i trive, sidomos i çifteve bashkëshortore, po ashtu edhe planifikimi i familjeve. Më herët ka pasur në një familje numër më të madh të fëmijëve, ndërsa sot planifikimi është më i qartë, 2-3 më së shumti. Nëse kthehemi mbrapa në kohë dhe bëjmë krahasimin e numrave të lindjeve nga viti 2000, që sipas të dhënave zyrtare që ka siguruar Expose, kanë qenë rreth 39.000 lindje, delse në vitet e fundit kemi rreth 50% më pak natalitet apo shtim të popullsisë. Mejreme Tafa Bunjaku, nënë dy fëmijëve, është një nga gratë që pavarësisht rrethanave socioekonomike dhe sfidave jetësore,
nga pushteti Jugoslav, ka qenë e përkushtuar ndaj familjes dhe ka synuar të rrisë numrin e fëmijëve. Ajo e ka shtuar numrin e fëmijëve edhe duke e pasur burrin e burg, të dënuar nga pushteti atëhershëm për motive politike. Prandaj historia e saj është e veçantë. Sigurisht se ka qenë një periudhë jashtëzakonisht e vështirë, sidomos të delikteve ekonomike, qa di unë tjera profile, për gozit politike kanë pas ndalume. Unë 6 muaj kom shkru kërkes Beogradit, që lutem lemnin vizit lirë, unë edu burin ta me kështo, mënyrë që me maliju ata vizitën e lirë, me synimin që na me pas halaf mi. Me gjithë ato vështërsi që unë në punë nuk kom qenë atë kohë, unë kalon pa punë, se unë se ku në kry shkollën, në më thonë fakultetin, jom shku, jom martu, edhe nuk kom pas mundësi me punësu, edhe pse kom pas fizike në kimin për arsim me punu, arsua ka qenë se u dashtë me rritë djalin. Momentin që i ka bu djalin 1 vjetë, bashkë ditë lindjen e tina, e kanë marë burin në borgë. Edhe kriqa, po du me thonë, sfida jame kryesore ka qenë për kunder krejt sfidave tjera, se na kemi pas, do me thonë, krejt familja ka qenë e vërgosën politikë, të gjithë kanë qenë vërgosën politikë, djemë e familjes. Une nuk jam nalë me gjitha ato sfidat, me pas edhe një fmi. Edhe e kom arrit, ma ka leju viziten, ka pas... gjithë shka ka pas, të pa regull, dhe më thonë, ti je bulizu në një farë mënyre, ti pse kemi se une e zuna beben, edhe u bo barë, ku dullë, dhe më thonë, kur dalë shanë qëtet, mu më kanë bulizu njerëzit. Që është shumë e ranë për një nanë që e ka burin burgë, mirë po të une, asë këtu jenë hi, këtu jenë dalë. Pse se krisë synimi ka qenë, unë merit familjen tëmë, se ju martu edhe e du familje. Edhe kom lindë vajzen. Vajzen e kom lindë me 2 nëntorë, vitet 1989. Ditën kër e kanë vra afrëmshitin. Një nën tjetër në rëfimin e saj ka përmendur vështërsitë të kësaj kohë për të rritur fëmijë, gjë që si pasaj ka ndikuar të bie dhe numri natalitetit. Unë kam djalin 4 vjet e gjys, 5, do me thonë më ka ra një moshë shumë 3 më bonan, edhe e kom përjetu në dryshe, si kur nonat që e kam përjetu atëherë, e kom pas një farë strese, apo di me këqyr, apo me dit me rrit, edhe në Kosovë, është fështirë me rritë fëmi, tashë si do më së bo shumë ma fështirë, se fëmija pe i lypë kushtet e veta, edhe në qëfar shteti po jetojmë sështë që ja ofrojnë kushtet. Atëherë në përgjësi e kam pasë ma letë,
Kam bu ka 5-6 fëmijë dhe i kanë rritë bashkë. S'kam pas nevojë ndoshta mi dërgu nëpër kopshte, edhe në ka pas kopshte ose ndaj parashkollor. Po në Kosovë nuk t'i ofrojnë edhe kushte, tash mu ka deshtë si 20 vjeqare që jam bo në anë, do me thonë, mu ka deshtë njëtën ko me viju fakultetin, njëtën ko me mu kujdes për djalin, njëtën ko mu ka deshtë edhe me punu, se ai normal që i dënë edhe kushtet e veta, ai ka hargjimet e veta, gjithmonë mu ka deshtë me, për me shku dikon, ose me bonaj vikend, ose në diçka që kom pas që ja vetë si prend me shiju, nuk ka dish me mendu a moj mjalo nonës, pjalo vjerës, motrës. Në anën tjetër, një sociolog ka përmendur edhe shkaktar tjerë që si pas ti ka ndikuar në rënjën e natalitetit, që u vrejt shumë gjatë dy dekadave të fundit. Sigurisht që trendi natalitetit gjatësisht i shtimit natyror të popullsisë në Kosovë është në rënjë, sidomos në këto dy dekadat e fundit, dhe ne vrem që çdo vet ka lëvizje, ka trend në drejtime negative, sa i përket aspektit numerik, pra rënjës së natalitetit në Kosovë, dhe natyrisht që ka shumë shkaktar, ka shumë arsye pse kanë quar apo pse qojnë drejt tek rënja natalitetit në Kosovë, një ndër to pa dyshim është planifikimi familjar që gjithnjë më shumë bëhet nga të rinjët, sidomos nga grupë moshat e reja, që hynë në martesë apo krijojnë familje, dhe natyrisht që a bëjnë planifikimin familjar se sa fëmijë dëshirojnë t'i kenë dhe sa janë të përgatitur për t'ju ofruar apo zhvilluar në kushtet më të mira, më cilësore ata fëmijë. Një është njëri prej shkaktarëve apo prej arsyeve pse po ndodh kjo rënje natalitetit, është kjo, por ka edhe shumë shkaktar të tjerë. Ndër shkaktarët e tjerë është natyrisht situata sociale në Kosovë, papunësia, sidomos tek kategoria e shoqërisë apo trive që janë të arsimuar dhe të njëjtit nuk dëshirojnë të krijojnë familje, shtyn hyrjen e martesën e parë për disa vite, pastaj shtyhet edhe lindjet apo shtyhen edhe lindjet për disa vite, kështu që krijohet një dekadë gjë që apo më shumë gjë që e konsumon atë periudhën më produktive apo riprodhuese të popullsisë që është mosha 18-33 vjeç aty. Ajo mosha ma vitale e popullsisë për riprodhim dhe sigurisht që mosha mesatare së të hyrjes martesën është 31 vjeç për të dy gjinit, por që edhe kjo ndikon drejt për së drejti apo është një shkaktor i cili që ndrejt zvoglimit të natalitetit në shoqërinë kosovare. Pastaj shkolla e lartë e papunësisë e ka bërë të vetën, pra që ndërlidhet me këtë që sa po e përmenda, që të rinjët dëshirojnë fillimisht të ndërtojnë një karjerë dhe momentin kur ata barojnë studimet e tjerë, kërkojnë që të gjeni vend pune i cili ju siguron një perspektivë dhe në pamundësi që të gjeni vendin e punës për një periudhë relativisht shkurt, ata humbasin apo heqin dorë nga martesa, krijimi i familjes, pra për një kohë siç e përmenda edhe më parë, në mënyrë që fillimisht krijojnë një bazë të qëndrueshme ekonomike, pra të ndërtojnë një karrierë, të ndërtojnë një bazë të qëndrueshme ekonomike dhe tek pastaj e kanë vënë si në rend martesën, krijimin e familjes dhe lindjen e fëmijëve, gjë që edhe kjo bën që shkaktoi rënjet e natalitetit. Por si ishte familja në të kaluarën? Sigurisht për këtë ka përgjigje një historian, i cili numrin e madh të fëmijëve në vitet e mëhershme e ndërlidh me motivet patriotike dhe rrethonat e kohës, se për t'u kategorizuar si familje fuqishme, duhet të kishte shumë antar, veçanërisht meshkuj. Po tash prej si kur Kosova ka ra në okupimin slav, dhe thotë në vitin 1912, ndaj popullsisë Kosovës ose shqiptarëve që kanë mbetë jashtë kufive të shtetit tonë, është përdorur një politikë diskriminimi, domethënë pa barazisë, për ndjekjeve edhe detyrimit për të shpërngul me thonë. Dhe kjo në një farë mënyre e kanë gjallë atë vedijen kombëtare që edhe pse disa po ikin si rezultati presione politike, si rezultati nevojës ekonomike për të gjetë një vend punë ose diçka, ka pas një ndjenjë që
ata të cilët kanë mbetur këtu në këtë tokë, kanë këtë troje, duhet të mbledhin fuqi dhe ta, si të them, ta rrisin familjen me qëllime të tilla në jetë, t'i bëjnë ball, si të them, çdo çfarë depresioni i cili mund të vjen nga jashtë, nga armiku, t'i bëj ball edhe natyrës të komplekset, botëkuptime të brendshme të sistemit të organizimit patriarkal dhe vetë organizimit shqiptarëve në kohë. Do thotë një familje e cila nuk ka pasur fëmijë ose mjaftueshëm fëmijë ose burra, do thotë është konsideru si një familje e jo e fuqishme e dobët. Do ka ekzistu ky mentalitet që familjet shqiptare duhet të jenë të forta, duhet të ketë shtim të popullsisë, në një për t'i bërë ball armikut, i cili ishte i pamshirshëm shumë herë gjatë historisë, dhe edhe e dyta për t'u kriju një fuqi punëtore për të mbijetuar në rrethana të pabarazisë së madhe ekonomike. Është faktike se rënja e natalitetit paraqet edhe zvoglimin e nxënësve në shkolla, gjë që vrehet edhe në të dhënat zyrtare që ekspoze ka siguruar nga Ministria e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë. Bazuar në numrin e nxënësve të regjistruar në klasë të parë nga viti 2010 e deri në vitin 2020, janë afro 5000 nxënës me pak. Në vitin shkollor 2010 janë regjistruar 30.665 nxënës. Një vit më vonë, në vitin 2011, janë regjistruar 29.481 nxënës. Në vitin 2012 janë regjistruar 28.285 nxënës. Në vitin 2013 janë regjistruar 28.172 nxënës. Në vitin 2014 janë regjistruar 28.202 nxënës, derisa në vitin 2015 27.272 nxënës. Rënja vrejet edhe në vitin 2016, kur janë regjistruar 27.164 nxënës. Një rritje lehet krahasuar me vitet e mëhershme është vrejtur në vitin 2017, kur janë regjistruar 27.406 nxënës. Rritja është vrejtur edhe në vitin 2018, kur janë regjistruar në total 28.084 nxënës. Një vit më vonë, i gjithë kjo rritje është kthyer në trendin e rënjes që kishte nisur nga viti 2011, ku në total janë regjistruar 26.412 nxënës. Rënja ka vazhduar edhe në vitin 2020, ku në total janë regjistruar 25.878 nxënës. Sigurisht se për këtë pjesë do të fokusohemi më tepër në episodin e tretë të dokumentarit, ku do të trajtojmë braktisën e fshatrave, që supozohet ke ndodhur edhe për shkak të mbylljeve të shkollave në mungesë të nxënësve të mjaftueshëm në klasë. Por aktualisht të qëndrojmë tek rënja e natalitetit. Pse Kosova sot përballet me një dukuritë e tillë? Tani fëmijët ton, vajza ime, vajza tjera, nuset, i kanë kushtet ndryshe. E kanë jetën ndryshe. Për me lindë fmi, vajza tona, nana të reja, sidomos nana të reja, do të me pasë mision. Nuk duhet me marë me lakmi jetën. Ato do të me konë stabil në jetën familjare. Fillimisht, do të me rritë fmi të vetë, me bo planifikimin e fmive sa, i do zemra me i bo, me mbet me një fmi, me të qajtë fmija, edhe nuk ki nesër ku me kone e socializon qatë fmi, se familja është e vëbet me një fmi, me dy fmi. Unë e dy fmi kam, po kisha pas qef edhe 2000 pas, minimum, 4. Ta shi kanë kushtet. Nonat e reja, për mendimin tem, duhet me ju shmang pak karjere, se edhe në përëndim, në Zvicër, në Londër, në Holland, ku do qoftë, nanat e reja prioritet e kanë familjen deri sa të rritin fëmi. I qënë fëmit në klasën e parë, mandej, fillon, punon, e bën karjeren. Nuk mund është edhe ti edhe buri me punu edhe me pas fëmi. Për që ata kanë mitë rinia jonë me një fëmi, tjetër e nana është edhe pak dembelia e nanave të reja. Besa edhe të babave, sepse tri tonë janë pak dembel.
ma shumë e kanë qef me bo jetën e natës, ose me këqyrë një film, ose me këqyrë një fmi. Do të shumë përkushtim për mi përkushtu familjes. Dhe për mu martu me bo status partesor, do të me qenë shumë i vendosëm. Po ta është në ditë sotit edhe shkaku i kushteve, njerës nuk po e vazhdojnë mo me bo ka 3-4 fmi, pelojnë me një ose me dë, se nona në stopë duhet me punu, njëjtë edhe baba, edhe kujdesin, do me thonë s'po mujnë as kohën me akushtu fmis të vetë. Se one për shambull e kom arë djallin, e kom dërgu djallin në kapsht, kom shku në punë, në ashtë amas punës, ose gjatë pauzës mu ka desh me shku në ai ligjerat, në ai provem, ma ndej mu ka desh mu këthy me marë djallin, kur këtheshtin shpet dosh me përgadit në ai drejk për vete, ose për djallin, gjithmon je te për nxon, e qëto është koha ajo që duhet një nonës ose një prindit që mja kushtu fmis të vetë. Se mu rrit aj rritët, po aj donë vëmendje, donë loj, ti kur pej punës kur shkon zakonisht je e lathë dhe veq e lenë qantën, do bo ke hanë shtri është me pushu. E kur je nonë është pak ma ndryshe. Sidomos vjen shpreje stigma sociale, për shembull në qofë se bëjmë një krasim me familjen tradicionale dhe këte bashkohore, sigurisht që stigma vjen shpreje për faktin se nëse në të kaluaren, pra në familjen tradicionale, qifti me pak fëmi, 1, 2, 3 është konsideru si familje e shkret, për shkak se ka pak fëmi, e aqë më tepër kur ata janë të gjinis femrore, pra ndërsa sëtë konsiderohet e kundërta. Pra familjet apo qiftet që ka numër 3, 4, 5 fëmi sëtë, konsiderohen si të pa arsimuar, si tradicionale, tjerë, për mos të përdor termat e tjerë, sepse ka numër të matë të fëmive. Shikoni dhe rinë qëfar nivelli sëtë ka shku kjo stigme sociale në shoqërinë tonë. Natyresht pasta janë faktorët individuale tjerë që ndikojnë njërë zakonisht shumë, po gjitha këto levizje, këto zhvillime shoqërore që kanë ndodhur në këto dy dekadat e fundit, pa dyshim që kanë atakuar drejt për së drejti edhe aspektin vital të popullsisë, në këtë rast natalitetin, gjithësisht timin natyror të popullsisë. Ndër faktorin kryesor nga konteksti historik, unë e paraqes që është hekja nga agenda e ati problemi, i cili ishte problemi pas zgjidhur i statusit Kosovës dhe lirisë të pavarësisë të Kosovës, dhe me këtë element do të thotë shqiptarë, dhe më popullsia shqiptare nuk bën më planifikimet e tilla si që ka bërë dikur. Dhe tash këto janë edhe aspekte të tjera ekonomike, si që thash, por mendoj që ajo është ndër kryesore tani për ta. Unë mendoj që edhe politikat e shtetit i kanë fajet. Edhe ata du të mi stimulu të rritë. Du të mi odonë në përkrahje, du të mi odonë në mbështetje. Në gjitha format, sepse ka mundësi të rriun me stimulu. Jo në nënë me nëjtë në fëmi në shpe, me lindë fëmi edhe nuk i ka për shemull, nuk i ka parët e veta. Pavarësisht se i ka kushtet. Sepse sot mendësia e të rriut është në këtë ndryshe. Edhe unë menoj që shteti këtu duhet me bo shumë për politika sociale. Faktori social një ndërta ka qenë familja patriarkale, familja tradicionale dhe dekompozimi familjes tradicionale. Pra, nga një familje me numër të madh antarëve të familjes, kur njëri nga antarët e familjes ka punuar, gjithë të tjerët kanë jetuar nga të ordrat që janë krijuar nga ai antari i familjes, sot është e kundërta. Pra sot të gjithë dëshirojnë të kenë kuletën e vetë, ta them kushtimisht, ta kenë punën e vetë, ta kenë të ardhmen e vetë, ta kenë perspektivën e vetë, dhe natyrisht që kjo ka bërë që gradualisht familja shqiptare, këtë rast kosovare, të shkojë drejt dekompozimit. Pra nga një familje me numër të madh antarëve të familjes dhe ku njëri ka punuar të tjerët janë ushqyer nga ai dhe kanë qenë kryesisht lidhur për tokë, për ekonominë familjare, sot kjo ka ndryshuar pothuajse në mënyrë radikale në këto dy dekadat e fundit, pra si kurse e potencova dhe se cilin nga antarët e familjes, pra a dëshirojnë të kenë të ardhrat e tyre, perspektiven e tyre, punën e tyre, karjeren e tyre, por në njëren onë, kjo qëndrë në onën tjetër është pikrish këtë dekompozimi i
familjes, ku kanë familje me numër të madh anëtarëve të familjes, sot dëshirojnë të kenë numër të vogël të anëtarëve për familje, pra të kenë familje në ngushtë, bërthom, kryesisht prindër dhe fëmijë kështu me radhë. Dhe kjo ka bërë po ashtu që të ndodhin këto diferencime apo këto ndryshime shoqërore dhe diferencime ndërmjet familjes tradicionale dhe familjes patriarkale apo kësaj bashkëkohore të fundit po ashtu. Dhe natyrisht në qofse është i përcjellëm dhe numri mesatar të anëtarë për një ekonomi familjare, po ashtu shikojmë se që ka një trend të zvoglimit në këto dy dekadat e fundit, përderisa mesatarja e anëtarëve për një ekonomi familjare deri në fund të shekullit kaluar ka qenë 8, 8.2, 8.4, e mbas edhe më shumë me sa matutje që shkoi me vite, ndërsa kjo mesatare sot ka variuar jashtëzakonisht shumë. Dhe sot mesatarja anëtare për një ekonomi familjare varian nga urbane në rurale, po mesatarja është 5.9 anëtare për një ekonomi familjare sot në Kosovë. Tash nuk e di, tash të kushtet, unë e thash në aspektin e, si themi, desh shqiptare, e kanë pozicionu këto elemente tjera, si që është ideja, problemi pazgjidhur nacional, që ka qenë, si themi, ai segmenti kryesor me të cilën shqiptarët janë preokupu dhe janë lidhë shumë me vendin e vetë. Dhe gjithëherë, ata kur armeqtin përpjek, ta shfarosin, dhe thot gjithëherë e kanë ri për tri vetë vetën dhe popullësin si kundërshti ndaj armiku. Dhe kjo ka qenë elementi kryesor. Tash po të flasim me atë që aspekt standardit ekonomik, pa tjetër që po tishtë ai element, nuk do tishtë ai rritja popullësis, por në raport me kontekstin sot, do thotë ne kemi standard shumë më të lartë dhe nuk është ajo rritje e popullësisë. Unë mendoj që dashuria ndaj atdheu dhe llogaritja e fuqisë njerëzore ka qenë elementi kryesor edhe për përballjen problemeve që i ka pas kombi jonë, po edhe vetë me natyren e familjes shqiptare e cila është konsideruar fort e fuqishme kur ka qenë e madhe. Në një situatë të tillë kur roli i shtetit vendoset në pikpyetje dhe pa alternativë për zgjedhjen e këtij fenomeni që në heshtje po tkurr popullsinë kosovare, përmenden edhe rreziqet të tjera. Këto trende demografike të cilat sot po ndodhin në Kosovë e them hoptas dhe qartazis janë shqetësuese për perspektivën për të ardhmen e Kosovës. Kur e them shqetësuese, jo për faktin që ne dëshirojmë t'i kemi 7-8 fëmija apo 10 fëmija apo dëshirojmë t'i lindim dhe të zhvillohen ashtu si të mundën të zhvillohen. Jo, planifikimi familjar është i mirë së ardhë, por mbi gjitha shteti dhe institucionet duhet të ndërtojnë politika populative që fatkeqësisht Kosova dhe sot e kësaj dite nuk ka politika populative, mbase kam përshtypjen që një pjesë mirë të klasës politike me i pytë, as ide nuk e kanë se çka nënkupton me politika populative. Por në qoftë se krahasojmë shtetet fqinje, ose i krahasohemi me shtetet fqinje jo më larg, të gjitha shtetet fqinje po thuaj se i kanë politikat populative jo në këto dy dekada, po që 5-6 dekada në basë edhe më shumë. Dhe ne akoma nuk interesohem për këtë pikë, për këtë komponent që janë shumë e rëndësishme. Dhe çdo planifikim ekonomik, social, politik që ndodhë në teritorin e Kosovës, pa strategji, pa politika populative, janë të kota ato strategji, ato planifikime, sepse bazamenti kryesor për planifikime të qëndrushme dhe afat gjate është faktori njeri dhe faktori tokë, ku ne jetojmë. Dhe ne këte nuk po e bëjmë realisht. Dhe çka ndodhë? Natyrisht që krijohen debalancën me strukturave popullate, strukturave moshore, strukturave gjinore, dhe shkakton pasoja humbjet e fuqisë punëtore gradualisht, natyrisht që kjo paraqitet një element shumë i madh. Shkojmë drejt mbylljes së shkollave, sidomos në përviset rurale, shkollat fillore, sepse nuk do të ketë numër të mjaftueshëm të nxënësve për të ndërtuar apo krijuar një paralele klasën e parë, 2, 3 e kështu me radhë. Dhe çka ndodh? Mbyllen ato shkolla, detyrohen ata fëmijë mu bart, mu siguru transport për në shkollat më të afërta apo në qytet. Pastaj probleme tjera lindin në aspektet si që përmenat e fuqisë punëtore, base nuk është për të çuditur, por brenda një dekade do të kemi nevojë për
imigrantë, sikur se sot kanë vendet e Evropës, Gjermania, Austria, Italia dhe vendet e tjera, dhe nuk duhet habitur në qofë se pas një dekade, po supozoj, do të kemi nevojë të vinë qytetarë nga Afrika, nga Azia, vendet e tjera të botës e tretë, për të siguruar ndërmarrje që të funksionojë normal. Pse? Sepse ne nuk kemi ndërtuar politika populative me kohë që të ndërmirën masa adekuate. Shikoni në çdo fushat, për shembull, dilet me atë hëk aty për aty, propozuat unë do të subvencionoj, po them kushtimisht çdo lindje me 50 euro, me 20 euro, me 10 euro. Jo, kjo nuk është politikë populative, kjo përkundrazi është degraduese, për faktin se sot është qesharake me i thonë dikujna që një fëmijë do të subvencionohet me 10 apo 20 apo 30 euro. Base është një iniciative mirë, por duhet ta kemi parasysh që ne duhet kemi politika institucionale populative, që pavarësisht ndryshimit të pushteteve, politika duhet të zbatohen, implementohen në praktikë. Dhe ne duhet sigurohemi që trendet demografike t'i kemi nën kontrol, dhe jo ato të ndodhin çdo vit, çdo 4-5 vite, levizjet të mëdha të cilat natyrisht lejnë gjurëm të pashlyshme në rrjedha demografike. Dhe një fakt duhet me përmend, gjitha zhvillimet ekonomike, politike, mundën me ndodhë ndryshime në brenda një viti, 2, 5 vite, 10 vite, edhe më rikëthy, më rikoperu. Një fakt nuk duhet me arru asë njëherë. Në qofë se ndodhin thyrje demografike njëherë, në qofë se ndodhin thyrje kulturore njëherë, ato marrin kohë me dekadat të tëra në base për të rikoperuar, në base dhe është pikpytje nëse mundet ose jo më rikoperuar. Pra ndaj sa ma herët që klasa politike, politikë bërësit në përgjithësi, e kuptojnë rëndësin e trendeve, levizjeve demografike që po ndodhin në Kosovë dhe ullën mbledhin ofër vetës ekspertë, dhe hartojnë politika populative, aqë më mirë dhe më letë do të te kalojmë këtë situatën. So ma shumë që vënohëm, pasoja do të jenë shumë të mdoja. Ndryshe nga ky sociolog, për një historian populli i Kosovës nuk ka të ardhme të rrezikuar në aspektin e numrave. Si pas ti, rritja e kontroluar e popullësis nuk shfaq probleme për egzistencë. Jo, unë nuk e, do thot, po të shqyqojmë trendet globale, do thot, janë popuj tjerë, ndo 70% tonë janë shumë më të rrezikuar se sa ne në këtë aspekt. Ma popuj tjerë evropian, do thot, popullësia Kosovës, do thot, Kosova, është popullësia me re në Evropë gjithsesi, ndo shta mund tjetë edhe më shumë. Dhe ky nuk është rrezik tani për neve, do thotë organizimi si duhet i një sistemi, si të them, politik, shtetëror, arsimor e tjetër, këto janë problemet sociale që mund më shpërthy në rast se nuk i gjinden zgjidhje problemeve që i ka shoqëria, por në këtë aspekt ne nuk shohim tani për tani ndonjë problem. A duhet jenë ato trende si që kanë qenë ndoshta para luftës sene pa tjetër që nuk do t'jenë ma ato, sepse është një trend global i cili është i paraqitur, edhe Kosova s'mund me bë për jashtim nga gjithë bota. Por si do që tjetë në trendin e popujve fqinjë edhe popujve evropianë, ne nuk qëndrojmë keq mendoj edhe është një, si të them, një rritje e kontroluar e popullsisë, po jo e pa kontroluar. Dhe unë mendoj që se cili popull, se cili shtet, nëse ka rritjet e kontroluar, planifikuar, është në regull edhe mund t'i menagjoj ato resurse umane dhe mund t'i fut në sistem zhvillimit vendit. Dhe kjo do t'ishtë e ndrështa preokupimi kryesor për institucionet politikë bërëse, për qeveritë tona që ta mendojnë dhe kjo rritje e kontroluar e popullsisë të Kosovës të bëhet e tillë dhe të jep efekte e zhvillimit vendit. Është evident tashmë se nataliteti në Kosovë ka shënuar rënje shqetësuese në vitet e fundit. Madje, si pas ekspertët e kësaj lemije, nëse krahasohet me vendet evropiane, Kosova ka përqindje më të lartë të rënjes së natalitetit. Shkaktari kësaj dukurie supozohet jetë edhe ligji për Leonin. Në Kosovë, ligji punës parashet që për secilin fëmijë të lindur, nënës t'i takoj pushimi leonis prej një vit, ku gjatë 3 muajve të parë të pushimit të leonis, pagesa bëhet nga punëdhënësi me kompenzim prej 70% të pagës bazë.
Pastaj, 6 muajt në vijim, pushimi Leonis paguhet nga qeveria Kosovës me kompenzim prej 50% të pagës mesatare në Kosovë. Megjithatë, në sektorin privat, gra shtatzëna nuk marrin përkrahjen e duhur dhe rrjedhimisht nuk respektohet ligji për Leonin. Ka dhe raste kur pundhënësi largon nga puna, punonjësit me qëllim që t'i shmanget obligimit ndaj këtij ligji. Ka tha bot se a munësh me hapë një llogari si nashtë a hinë punë edhe më vjen rroga. Po edhe me pranu pare prej botës në Gjermani se a më qëna i pare mu. Po, me shumë dëshirë, mirë po llogari mund të hapë një edhe vetë. Ama mu bot se më ka thonë që ju me hapë një llogarin. Po, ama ta shëtutje mund të hapë një edhe vetë për mes cilit do telefon apo kompjuter. Vetëm duhet të shkarkoni aplikacionin e-Buzz prej Play Store apo App Store. E sa kushton ti ka gjoj botësit? Pa pare hapja e pa pare mirëmbajtja. Ma dje mund bëni pagesa kudo prej telefonit. E qysh, tash ku të shkoj unë bëj pages me telefona? Po natyresht. I, bash mirë, ba. Nga tani e tutje, ju mund të kryeni të gjitha pagesa dhe transfertat e paras nga telefoni juaj. IBAS